Erdhi dita. Erdhi, po. Do arrestohen të tërë. Të tërë. Po. Me deputet. Me ministra. Po. Me zvendës ministra. Po. Me drejtora. Me nëndrejtora. Me shefa kuadri. Ore, Do arrestohen të tërë. Mos është rakia. Amerika ka marrë masa. Kemi folur. Ne jemi këtu me një mision, Shqipëria është juaja. Unë për vete kam punët e mia. Ore, që Unë për vete Ore, po pin njëtin ujë këto? jam rehat. S'kan Po lek, mos punoj sa të vjen për juve. pushtet. Po, pra, fiks, do pin. Kjo qeveri i ka ditët e numëruara. Mirë, profe, të lutem, për zgjedhjet e datës 9 nëntor do flisni. Jo! Pastaj ti do pish dhe ti. Jo. Jo! e. Ore, Do hapni një sëmundje për ore, Faleminderit për pyetjen Gastar. ore, pas për ujë nuk keni, po, të mërshme. Jemi këtu me një mision nga Amerika. Po, a keni ndonjë kandidat për zgjedhjet e bashkisë? Po, Kandidat nuk kemi, ne kemi kryetar paralel bashkie. Si, kë zgjedh Paralel. kryetarin direkt? Kryetari është zgjedhur. Si kur Zgjedhje nuk do të ketë, do të ketë arrestime. Orgerta Manastirliu, Gaz Bardhi, Po. po, kush është tjetër kandidat Nuk e do di. arrestohet. Po, mirë, Po. po. Po kandidati juaj? Apo Jo, ai jo. ai s'është kandidat? Kandidat jo nuk është kandidat, Po, është është kryetar, kryetari direkt. paralel i bashkisë. po, fiks. Ne kemi ministri paralele, Qa thua? qeveri paralele, Po. bot paralele, Dakor. kryeministër paralel, Po paralele. parlament paralel, Po paralele palestra, keni kështu? kemi O, i ndruar zoti kandidat mund të thot dy llafe, zoti kryetar më falni. Po, pa, ti ti themi Mund të mirë mbrëma, thot se. dy llafe më tepër, mirë mbrëma. Po, sa Thot ngushtë. dy llafe më tepër. Vlora, Këtyre. Vlora, qyteti ku kaloi fëmiria, Vlora, qyteti i ëndrave të mia. Unë nisëm ne nga shtëpia në Lungomare për të shkuar. Ishim të Urdhë? shokuar, ishim shumë të Ore, po, shokuar. Je kryetari i bashkisë Tiranë. Jo, ore, babale, jam kryetari i bashkisë Vlorë. ore. Je i Vlorës ti. Vlorës, o vlla. Po foli çika të Tiranës vi këtu regjia. Direkt tani, ore, po ti kisha thënë ja dy gjëra për Vlorën. atë. Ik ik se do të kemi ditë tjetër. Ore do ta bëj, ore do ta bëj Lungomaren, e kupton o? Do ta bëj çolen Lungomare të them. Çolen. Qa tha? Kjo qeveri është e korruptuar. Po, Kjo qeveri vetëm ka vjedhur 30 vjet. Sali Brisha i ka ditë të numëruara. Po fal profe. ky është- Erion Velia i ka ditë të numëruara. Profesor, ky është kryetari i Tiranës? Që është kryetari i Tiranës? ai më vjen një shishe. Po të tërë në një shishe, të na na. Kur të marrim qeverinë, do bëjmë namin. Pse se Do keni- pim nga një shishe secili. Ua, tja. Edhe këta kryetarët e Tiranës janë çik të butë në natyrë. Po mirë, ne got, Vet. nuk keni ne got Po, pak pra, në një tamam. shishe. Zoti kryetar, mirë mbrëma. Mirë se erdhe. Thoj dy llafe Jo, ça do pi prapë. do besh për Tiranën. Po, do hapet një sëmundje. Thoj. Për zotin, nuk e di. Do hapet sifilizi. nuk- E, për Tiranën do bëjmë të tona të di. 1 milion e gjymës pem, një milion që shkolla, të tona do t'i ashtu. Se nuk është brenda në Tirana fare, është nga Kamza. Ka thot, ai drejtoj. Mos pini. Mos pini më ujë, është seriozisht. Ne do t'i bëjmë Profesor, Lidhemi më vonë me të. I është thari një çik fyti. Qa do besh për pemët, sa pemë do mbjellësh? Një besoj se një milion e gjysë kam përshtypje. 1 milion e gjysë pemë. Qa Është e thua, berë. dhe? Po Është e shkolla, bërë. shkolla sa do bëj? Pa, Sa shkolla do besh? Se do t'i, se do. Futja nja 2000 shkolla. 2000. Vaj, 2000 nga këto shkolla, 2000 që po do bëj. 1000 atë bëj që erdhe. Bej, bej edhe nja 4 shkolla nate. Dhe Ka të shkolla natë, do kthehemi Po. prapë në. Po kështu transporti urban, do jetë falas apo? Transporti urban, do besh korsi bicikletash me tramvaje? Do t'i bëjmë të tona. Ka aty ka të qëllimin e shvogdaviun. Se duhet me shkështë tonë, se është e dobishme për popullin. E keqe, shumë e keqe. Mirë, mirë profesor, hajde suksese. Po, O profesor, Hajde se prit prit. për ndërtimin qa do besh? Do ndërtojmë. Qa, Se nuk i më kanë thënë këtë profesor. do ndërtosh apo jo? Si duhet me ndërtu apo mos me ndërtu? Me Jo, të ndërtuar ti. sekuestrojmë pasurinë këtyre, mos ndërtome. Ti sekuestrojmë. Bom ndërtove. Po ti sekuestrojmë të tonat, ndërtojmë. Mirë. Do arrestohesh edhe ti? Je, ti. Profesor, Arrestohu edhe ti. profesor, Urdhro. ë, suksese edhe nuk i paske shumë të fuqishëm të Kam një kandidatët. thirrje për te, nuk janë kandidat, janë kryetarë. E kryetarët, se thash kandidatët. Kam një thirrje për te Po ju. bëj pak shpejt se na shkoi emisioni. Rrini veshur. Po veshur. Do arrestoheni të gjithë. O profe, na Do ka arrestohet policia. Do arrestohet ushtria. Po na kaloni Do edhe ne ato arrestohen ujë, zjarrfiksat. Jo, ore, që Do arrestohen ata që shesin ujë. Do arrestohen shitësat ambulant. mirë, Do suksese. arrestohen edhe ata që nuk janë arrestuar byesa i akoma. pushon ti, Po, suksese, Do arrestohen edhe ata që janë arrestuar. Na mori mend. dakor. Rrini veshur. Veshur jemi nuk vishën Mirë, fare, as profesor. për lajme. Direkt, ja, ja, ja të vishemi çik. Direkt.